Për shëndetje të dashu në zënës, mirëse po ta koheni me mua mësuesën Vlora Bunjaku, sëtë në orën e gjuhës Shqipe. Së bashku dhe të bëjmë përsëritje për për emrat. Rikujtojmë, pra për emri është fjallë që zëvëndëson emri. Për emri përshtatet me emrin në numër në gjininjë, dhe në rros. Përemri mund të jetë vetor, un, ti, aj, ajo, ne, ju, ata ose ato. Lloji tjetër i përemrit është përemri pyetës. Përemri lidhor, përemri i pacaktuar për emri pronor, vedvetor dhe për emri dëftor. Pra, bashkarisht, do të bëjmë ushtrime për të gjitha lojet e për emrave. Do të fillojmë me për emrat vetor. Pra, për emrat vetor janë fjalë që përdore në fjali, për të zëvendësuar emrin e një njeriu, ju, kafshe, sendi e tjerë. Për shembul, rona po mëson pjanon, ajo ushtron qdo dit. Pra, emrin rona e kemi zëvendësuar me për emrin ajo. Për emrat vetor, janë në numrin njëjes dhe në numrin shumës. Edhe numrin njëjes edhe numrin shumës kanë nga tri veta. Vetën e parë, e cila fletë, vetën e dytë, me të cilën flitet, dhe vetën e tretë, për të cilën flitet. Vetat në numrin njëjes janë Un veta e parë, ti veta e dytë, aj, apo ajo veta e tretë. Kurse vetat në numrin shumës janë: ne veta e parë, ju veta e dytë, ata ose ato veta e tretë. Marim disa shembuj. Zëvendëso emrat me përemra dhe to. Sara gatuan bashk me halën e saj. Zëvendësojmë emrin Sara me për emrin Ajo. Dhe kemi pra Ajo gatuan bashk me halën e saj. Marim edhe një fjali tjetër. Babi e përqafoj fort djalin e tij. A e përqafoj i fort djalin e ti. Pra emrin babi është zëvendësuar me përemrin a i. Vajdojmë me përemrat dëftor. Pra përemrat dëftor përcaktojnë një emër. A ta tregojnë frimorin, apo sendin që ndodhet ofër ose larkë folësit. Për emrat dëftor, përcaktoj një emër dhe për shtaten me emrin në numër, gjini dhe ras. Kur tregojnë frimor apo sende që ndodhen ofër, përdorim për emrat. Ky, Kë, kjo, këta, këto. Marim disa shembuj. Kjo vetur është shumë e shpejt. Ky qen është shumë besnik. Kur tregojmë frymorët apo sendet që ndodhen ljargë, përdorim për emrat. Aj, ajo, ata, ato, i atil, e atilë, të atilë, të atila. Marim disa shembuj. Aj njeri. Ishte shumë i qëdetshëm. Ato shtëpi ishin të vjetra. Vajdojmë me përemrat pronor. Përemrat pronor të regojnë se kujt i përket ajo për të cilën flasin. Ata mund të jenë në gjinin femrore ose në gjinin mashkullore në numrin njëjes ose në numrin shëmës, në vetën e parë, të dytë ose të tretë. Shohim një djallash me biciklet. A i thot, bicikleta ime është e kuqe. Po bicikleta jote, pyet këtë vajzën vajza përgjigjet. Bicikleta ime është e kaltër dhe rotat e saj janë të reja. Pra, për emri pronor, tregon pronarin, ndërsa emri që e shëqron atë, tregon pronon. Pra, si që patëm shembuli, bicikleta ime. A i zakonisht vendoset pas emrit dhe përshtatet me të për emrat pronor, im, ime dhe yt, apo jote, kur përdoren me emrat të fare fisnis, vendosen edhe para emrave. Për shembul, ime motër, yt vëlla, e tjerë. Do të vazhdojmë me për emrat pëtës. Për emrat pëtës përdorën për të pëtur për njerëz, kafsh, sende, e të tjirë, si dhe për tipore të tëre. Për emrat pëtës janë, kush, cili, cila, cilat, cilët, qfar, që, sa, so, isati, e tjirë. Për emri pyetës cili përdoret për të pyetur për njerëz, kofsh dhe për sende. Për shembull, cili është libri që të pëlqen më shumë? Kurse për emrat pyetës qfar dhe që, kanë gjithë një të njëtë në formë në përfjali. Do të vazhdojmë me për emrat lidhorë. Për emrat lidhorë janë që i cili përfjali qka? Për emrat e pacaktuar. Për emrat e pacaktuar që përdorem për njerëz janë një, ndo një, cili do, se cili, loj loj, e tjerë. Për sende janë gjë, asgjë, gjë, gjithë shka, Dhe kemi për emrat vetë vetorë. Për emrat vetë vetorë janë vete, vetja, vet vete, vet vetja. Pra, le të përsërisim apo të rikujtojme dhe njëherë atë shka e ushtrua. Për emri është fjale ndryshueshme, e cila zëvendëson një emër duke të reguar në mënyrë të përgjithshme një qenje, send a ose shëqëron një emër duke e përcaktuar atë në mënyrë të përgjeshme. Shohim një tabel, ku kam paracitur për emrat dhe lojet e për emrave, pastaj kemi fjali me emra dhe zëvënsimi tyre me për emra. Shohim për emrat vetor, pra un, ti, aj, apo ajo për numrin njëjes dhe ne, ju, ata apo ato për numrin shumës. Kemi fjalin, babaj erdi pa pritur. Zëvendësimi me për emra është, ai ishte lopë. Pra, emrin babaj kemi zëvendësuar me për emrin vetor, ai. Për emrat vetë vetor, ishin, vete, vetja, vetvetja. Beni nuk ka faj. Ai nuk e fajson vete. Paramra dëftor. Ky, kjo, ai, ajo. I e til, këtë. Kemi fjalin. Ti ke një fjal për të thënë. Zëvëndësimi me paramra është kam këtë fshehtësi, por nuk ta të regoj. Pra ma pronor, tham se janë. Im, isaj, yt, i tyre, sime, juaj. Shambull pra, sytë e ti ishin të bukur. Ata sy ju duken si të sajt. Për amrat pëtës, kush, cili, cila, cilët, cilat. Shembul. Një gjë i ka ndodhur djalit. Zëvendësimi me përemra mund të bëhet. Qëfar i ka ndodhur djalit? Përemra të lidhur. Që, i cili, e cila. Të cilët, të cilat. Kemi fjalin me emra Gjeni u i vogël më pëlqen shumë, zëvendësime me për emra. Ai është një emision që më pëlqen dhe për emra të pacaktuar qdo, askush, qdo njëri. Fjali me emër kemi të pyeti njëri, zëvendësimi me për emër kemi qdo njëri thot mendimin e vet në të dashur. Uroj që ti keni kuptuar për emrat dhe lojet e për emrave. Për dhe ty shtëpije, ju sëgjeroj që të plëtsoni fletorën e punës faqe 97 dhe 98. Në të dashur, ju roj shëndet dhe punë të mbarë, miru pafshim në orën e ashme.